të ndalim pak të kjo pika, nëse e këtë dëshirë. Më thonë edhe këto që, si arritet ti të shkosh në Amerikë, edhe të paguash të shkollat e tua, edhe ndihem keq në njërë, sepse e thonë këtë lloj mënyre, sepse është një mënyrë skeptike të pari gjëra, që është normale, kur je në politikë, duhet përballesh me gjitha kritikat. Por realisht, mund ta themi ne sa ka kushtuar shkolla jote? Po, mund të shkollimi yt. Patjetër, që nga fillimi, domethënë, gjimnazi është nuk është me pagesë. Bachelori ishte me pagesë, kuptohet. Por nëse ti mbaje një mesatare e cila ishte mbi 3.5, që në Amerikë ndahet nga 1 deri në 4, nëse ti mbaje një mesatare mbi 3.5, atëherë ty të mbuloheshe diku te 80%. Dhe një pjesë tjetër mund ta merrje me kredi, siç merren në gjithë botën, kupton? Mund ta merrje me kredi. Dhe në 4 vite, domethënë që kalon është bachelori, kam qenë në listën e studenteve më të mirë. Këto janë gjëra që vërtetohen kollaj, domethënë nuk është një gjë që unë pa e them, unë me dëshirën e kur të vinë një ditë, ndoshta do duan që të shikojnë, siç po i nxjerrin tani gjithë tani. Lakrat. Kështu që një ditë mund të nxjerr me shumë dëshirë dhe këto janë të vërteta, sepse nga i hap, nga bachelori, nuk mund të shkosh dot një shkollë më të mirë nëse nuk i ke notat e mira. Duhet të mbash po atë ritëm. Dhe mbas bachelorit unë shkova në një shkollë në Mbretërinë e Bashkuar, në Angli. Dhe po aty, po ashtu, dhe aty fitova një bursë. Dhe aty dolem një mesatari të jashtëzakonshme. Dhe prej asaj, arrita të futet në shkollën e Kolombias, që është shkolla, një nga 10 shkollat më të mira në botë. Dhe me thënë, nuk ka aty që ti je vajza filani, ti bën kështu, është shumë strikt. Ke këtë lloj mesatare, e arrin dot, ti mund të futesh. Po, ka dhe nga ata që ka një lloj trashëgimërie familjare, që janë nga familjet më të mira, më të mëdha, që ndoshta i jepet edhe atyre ndonjë prioritet, pse ndodhin këto gjëra, pse mos. Por unë nuk hy në atë lloj kategorie, por domethënë në nivelin e shoqërisë amerikane. Emri Hajdari nuk ishte aq i madh në Amerikë. Nuk ishte. Mirë, po në të kundërt, përgjigje gjitha këtyre të fillojnë pastaj po me çfarë jetoje ti atje? Ti je po shtëpia, ti je jetesa e përditshme, domethënë fillojnë pastaj ti bëjnë pyetjet për gjitha këto, kështu që si jetojnë këtu studentët në përkonvikte. Dhe me thëtë në Angli, kam pasur 4 shoqe tjera që jetonë në një shpi. Se cila mbulon të ato pagesat të tjera. Kam punuar që në moshën 16 vjeç. Qëfar punësh? Po, punë të thjeshta, punë të thjeshta, ishte një dyqan që isha me bijuteri të ndryshme, shitse, dhe më thënë, ishte një gjë që unë e bëja, jo se ishte shumë e nevojshme, sepse kur jenë një moshë të vogël, nuk është se ke shumë shpenzime, shkollën e kisha goxha të mbuluar, por kisha dëshirë që të mësoja etikën e punës, edhe ta kuptoja që atë pagesa, po lekë që unë dhe ta menagjoja vetë. Dhe ta kuptoj e rëndësin e vlerën e parasë. Dhe ashtu e kupton. Dhe çdo fëmijë, po të shikosh, dhe çdo fëmijë, nëse ti ja jep atë lloj edukate që në fëmijëria, po që më mesh në që rritet pak, është një edukat shumë e mirë. Sepse e bën fëmijën më të pavarur, më të fort, edhe pasaj është në gjendje të jetë ballafaqus me gjitha sfidat që i vijnë përpara. Që besoj këty do ka shërbyer, dhe i vazhdojnë këto sfida dhe këto përballje. Po, edhe gjatë fakultetit kam punuar. Punoja mbas dite. Shkollën e bëja para dite, punoja pas dite. Kam punuar shumë punë të ndryshme. Në momentin, për shembull, eksperiencën, për shembull, në politikë, unë e fillova në Shqipëri. U ktheva në 2009, mbasi mbarova shkencat politike. Në atë kohë, Shqipëria sapo ishte futur në NATO, edhe ishte një shpresë e madhe se u duk shumë kështu, edhe thash, o, kjo është momenti i duhur që unë të kthehem në Shqipëri, edhe u ktheva, edhe me dëshirën që shpreha, edhe atëherë kishte ato kritika, o, po, filloj të punoj atje, sepse bëri këtë, i dhanë prioritet, etjere, etjere, po unë mendoj e vërtet se unë kësha mbaruar për atë fushë, edhe bëra pastaj, bëra dhe konkurencën për të bërë nën punëse civile, si gjithë tjerët. Çdo moment